Zoti Demiraj, do doja të ndaleshim së bashku në vijim lidhur me këtë ngjarje të rëndë që vjen këtë herë nga Afganistani. Nuk e di nëse ju personalisht e njihni ushtarakun Xhevair Jazaj? Spari dëshiroja të shpreh ngushëllime të dhunë një lloj si gjithë shqiptarët e tjerë, po më tepër si një ish koleg i tij, i Xhevair Jazajt, ngushëllimet më të sinqerta të familjes, kolegëve dhe misionit që ndodhet në misionin në Herat. Të dyti, jo, nuk e njoh personalisht, është një ushtarak që nuk kam pas marrëdhënie gjatë karrierës time, por pjesë e gjithë tyre misioneve në Afganistan, gjithmonë ja tashohet një person nga agjencia e AISM-s, ose ndryshe e thënë Agjencisë Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes. E qartë, çfarë mund themi për një ngjarje të tillë? Bëhet fjalë për, sigurisht, fatkesisht duhet thënë nuk është ngjarje e parë, pra që ndodh me misionet tona, me ushtarakët tanë në Afganistan, apo në Irak, apo edhe në zonat tjera. Fatkesisht kemi pasur ngjarje të tilla, por çfarë mund themi për një ngjarje të tillë, e cila për më tepër nuk ka detaje lidhur me mënyrën se si ajo ka ndodhur? Fillimisht, do të dëshiroja të theksoja që pranimi, qenia e ushtarakëve tanë në mision në Afganistan është një nga gjërat më të rëndësishme që ka sjell angazhimi i Republikës së Shqipërisë në misionet e NATO-s. Në të gjitha këto misione nuk është rasti i vetëm, fatkeqësisht ne kemi pasur edhe 4 raste të tjera të humbjes jetës, një rast të plagosjes dhe gjithashtu një rast të një ushtaraku ton Marenglen dhe Branataj të kthyer nga misioni në Afganistan i cili vetbrau veten. Është qenia në misione të tilla luftarake nuk është aq e lehtë. Të gjithë teleshikuesit duhet ta kenë qartë që përfaqësimi i këtyre trupave tona në Afganistan nuk bëhet në kushte të mira, pasi një pjesë e madhe e misionit ka probleme të rëndësishme. Më duhet të theksoj që majori Xhevair Jazaj ka qenë aty përfaqësues si koordinatori i inteligjencës në komandën italiane. I shërbimit informativ ushtarak. Dhe një nga misionet kryesore të tij ka qenë identifikimi i problemeve të sigurisë, grumbullimi i inteligjencës dhe shpërndarja tek grupet poshtë. Kështu që në këtë kontekst gjykoj që ai ka qenë personi përgjegjës i cili ka marrë informacionin e parë në lidhje me rreziqet dhe kërcënimet, sa i përket bazës, nga jashtë bazës.